Qa bone bre bir sot? Kurgjë. Kom dhe va pi shkolle e kom po këtë Bogollubin e kom rreh e kom sus. Edhe për të keqet, edhe po duket mirë, e kom rreh e kom sus. Po shko, se mos me rri. Po e kena kojshi bre, dhe kena zonë të legaj, një kome ka, sakat e ka, e ka hongër qeni, as di që ka bon to. Edhe plus me Milloshin gjithë e kena qu mirë. Shko, shko, po, Qe. Jesi tu? Po, po, hajde. Qa, për shetë është janë kohët. Jo, hajde bre Millosh se kesh të fol me qitë kopilin tem. Ai shok janë këta ngucën kaj here. Zdravo, Ramo. Ai e burë. Jesi dobro. Dobro, dobro. Mali mangup? A, mangup, mangup. Ti ja. po rejsh, Bogoljub. Hajde më dhon dorën, mu pajtu me shokun. Dobro, komsho. Më fal, si je. Djalosh, i flasën e kjo s'guxon me të ngucë, ma, se ti, djali mirë, vallaj, ma të mirë në kojshi e kena që tonë. Ramo, jesi dobro. Në bre Millosh, vallaj, mirë jemi, shnosh jemi. Qysh je ti? Pa nisam dobro. Po pse bre burrë? Izvini, Ali. S'po të shoh diçka në të kje? Unë e plak, gruja re. Haj. Djalin, djali ka hangër qena. Po e Millosh. Qeni ka hangër djala. Djalit isholla i kapërcen e grun shyqyr që e ki të re bre burrë, sa e pi plakës s'ka kurgjo. Da da Ramo Ali. Unë po plaka. Komsho, komsho. Gruja po meti re. Aj po bre po. Nego, znaš šta sam došao? Jo vallaj, po i fola vallaj djalit, po ko me di qysh ja ka marrë menja fëmijën këta. Ne bre ne brini za njih. E. Oni danas igraju, sutra se svađe. Po dhe që ato thash edhe unë. A to vidiš, nisam baš najbolje. Jo, pe shoh vallaj, pe shoh s'të ke edhe edhe me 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 kështu s'të ke mirë diçka. Qysh i ki familji? Po mirë bre ata vllazit. Qysh i ki puna, mirë. Mirë, mirë ata vllazit që atje në Gjermani i kapi një farë një farë hazi, një farë që këto ka qysh kanë met pa punu. Po mirë ata po fitojnë atje unë. Qështu, qësajde? Upravo za ove njive sam došao ovde. Ti po diš to ka mu? Po. Po që edhe tuat kanë met vëlla qështu sikur të mija. Asan? Po. Do tam. Jo, ko gjë to ki, ko gjë. Sve hoću da prodam tebi. I samo tebi. Jel uvek po ma kqyrish mu mirë, gruja mirë kur unë nuk po kana tu Beligrad, gruja po fot, Rama po vjen e po ma kqyre, po ma po ma nimone. Pa i komshia për qëto janë bre. Jel tako ženo? Jeste, jeste. A po kish 1000 dinara Titas, unë e po prodat sve ovo. O, Millosh, mu po më vje keq bre burr, më ta marr tokën se se 1000 dinarën edhe ma fort, po 1000 dinarë në xhep i kam që tash muj me t'ja dhonë. Daj mojoj ženi, po shkoj Beligrad, djali ka hangër qen, A do kama po vem, Qashtu është, po djalit isholla i kapërcen, a do t'i jap huva kur t'i bje zoti kur të kthehesh pi Beogradit e tokën moje. Ti po kanë njeri i mirë. Ne. Hoću da prodam sve ovo. Ani brani, po unë edhe pse s'pe punoj as temën, ai baba theke rahmet post. Dhe këtë tokë është mirë me ble. Mangup, Hajde bismillah. mos po aliti. Hajde për haj koft. S'po alitna. Që Vishike numroj vetë. Ramo, sve najbolje. Ja u pafsh hajrin. Allahu i boll po më vje keq. Po vish në herë, po vi me pi kafe. Po vish ti Beligrad, po kërkon Jo po me Milosh. ardh, jo po me ardh Milosh si në shtëpi tonë ti sa herë kish qef. E, Hajde. Sve Turi najbolje. nera, Mali ja mangup. pafsh hajrin. Vjetno. Hvala, komsho. Bogoljuba, po shkona? Po shkojsh Beligrad. Edhe të kum rrej në herë, po. Ma ma fol. Nema problem. Zaboravio sam jedno. A po dush me ta qitë emrit tu? Pa jo bre kojshi. Skupština, opštine, Prištine, Nestra? Pa jo bre kojshi, mos mos u mundo ti i ki punët e tua. Pa e na gjithë e kena pas besën kur ja kena dhonë joni shoqit. Shka vynë ato letrat ato? Tokën në krah ti s'do me marr, do me shku në Beograd. Kur gjë kërkuj. Që po dush, po ta, po ta qes. Që nuk po dush, Hiç mos i nxjerr të lashe vetit. Shu kina kuna. Jeste. Turi nera e ka përcjell Tum. se jo ma mirë inshallah. Ćao. E mos na harroni, ej, doknu ndonjëherë. Ćao, komšo. Ajde, prijatno. E, djali jam. Baba po ta rrit veç pasunin. Që e Miloshi ka pas tu 4-5 hektar. Krejt tash tonat janë, veç e. Kur si dihet me babën që shko me të vy. Baba ki, i, i hyp vlera këtu mo 1000 dinar, jo, po ku me ditë sa e shet. Sa i kishe bli, se ma kishe bli mu 101? A jo bre babë se 101 a i mirë, o, po ja fut dikën e ta fut dikush e thene, besa kur gjon 101 mund është me thy edhe kryt. Jo, pa jo, toka. Jo, do e pa hajde të intervali edhe e sheh. 800 euro e ki metrin për 2-3 muj ditë keme i në to, pa merak. 3 muj maksimumi. Shumë e fortë do doja, i parë jam të trajet që mund bo banesë 4 kat. Nuk e qej ma nalë. 4 kat e ki banesën në mo. Pa pa, ja 2 saat këtu më ki, më stanin. 2 saat më ki këtu, e gojle më si ti. O, bab! A je mirë? Që, ha, a e shitën e banesa? Jo, më e njoni dhe sa, që ata me kështu, tha, po. Ani, se që shka lëshu myshteria. Hajde, hajde. Hajde. Hajde, hajde, bujëm. Te banesat, minja që ka thonë djali. Dobar dan. Mirë dita, dobar dan. Mirë dita. A, tražimo jednog Ramadan Radmil, Čikaram. Radmil. E, si Ti onaj mali mangup. Që, që, Kusha me bo? Bogoljubi, mërë Bogoljubi i, i Miloshit. A dhe ti, Oh, e Bogoljubi, e Bogoljubi, i i ke pas, Oh, që ka kre aty, Aj, Se kiru. Po, ku je? A, a je mirë? E, E, a je gjallë? A je mirë, amo? Mirë, si E dobro. si ti mali kapi si još si porasao. oh, mashallah. Hajde, hajde kaj kofe, hajde Je. brenda, hajde brenda. Hajde shkojnë e pim kaj kofe. Ne, ne, ne. Hajde brenda. E, ej. pogledam. Hajde kaj kofe, hajde pije kaj kofe. e. Vish ka koke për trin. S'ta pas ka lënë Hvala, heq. Ramo, hvala. A, po e jona. Na, e kom dru, e kom dru. Jo, kako se promenio. Po, Majku mu. Po ju bon 30 vjet, pa qyshin? Miloshi që shoh. Prepoznao- Miloš Kačop. Si ka qofë? Ah, ne, mo bre. Po, bre. Hajde bro. Ani. Ani, a dhe be ka një kofe poshtë sotër. No, no, nuk po plak hiç. Mashallah, mashallah, vish ka koka për trin. E Radmil. Hvala, Ramo. E, Faleminderit, Ramo. e, e qysh je ti? A leqish noga? Ne valla, Ma, noga bre. po majnë, ky Pa, ku bre. do kana vogla me me kic. Me Sa kic? E, Yes, se Po, fëmijën fëmijën e po po be atë, ai. Ne znas. Hej, hajde bre, hajde kaj kofe poshtë Ne, sotër. ne, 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 ë, Hajde. E për shka i në orë? Hajde, hajde shkojmë e pim kaj kofe. Ne, ë, Majko, da im kažem. Reci sine da ga Ha. Da, Čikaram. Ha. Ë, Baba mu ka qo, Po, mora, po. ama unë po marrim dokumenta u opštini, tamo, znaš, Po, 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 po. područje za Kosovo. A, toka je mu e la po marrim. Që që se? A, eto Po, to. piše, a po dish me lexu ti, apo kana Po, më lexoj, po. Jo, jo, ej, ej, Qirilis, tokën e kum pas ble une, Qirilis, ne, Po. ne, ne. tokën, tokën e kum ble, bili porët Radmil ti, se e që po ti kum nxjerr, lake, Qa po, lake, po, po. lake, lake. Po thot, tokë është e jame, se qyre ku i kom Ja, letra. tokë më rekthime. Aj, aj, aj. E, ma, kemi... Që kjo tokë me juve mota? A, po tamo, kako piše, Ska? 80 hektara pripadaju familiju Krasić. Eto, vidiš ime Miloš Krasić. Sad, ja sam njegov naslednik. Unë e di që ti je djali ti, Bogolud, na me Miloshin e kena pas një besë, ndryshe. Jo, Ai më më ka ka thonë, po pas ta mos shet. mos e lugave çfarë toke kom do. Jo, jo, jo. Porët thota këtu jo rak. Ja kum gje porët. Të kap një bëllë Hajde, dhe s'e ec, piktuj. ec, ec, ec. Es në piktuj Kishë çka? po vjen me Unë pi kum kofe. në stuk në aran, kum shti pare, pjesën wait, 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 please. U shtru asfalt, Wait, u stop, bë- wait, wait. Ai, tu, alo. Që që ta zakor të veti, pas kanë prunë ta zakor. Just stop, What is it? Stop. Stop. All what you see belong to us, belong to my family. No, this is my uh, sir, may please. Poren, edhe poren, edhe mare po kanë. Radmil, foli djalit mos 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 flise, në unë. Ne znam ja ništa ne znam. Sir, Qysh në znak Yes, na lake please, lake stop, kum gje stop. porët. I I Ne speak. znam, Yes, zaboravila sam. Yes, speak. This is my uh, this is our our oh, this, this is I Kazoja dokument. this this place I paid Kazoja in dokument. cash. work with I work with my I know, with my I know. tick tick tick, you know. So they come from You're Serbia writing, to please, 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 please. Normalno da laže si. Stop, please. Radmin tjetrin, unë e thi që e kena post. Se di valla Milos Krasnic. Milos Krasic, baba mu. Bogoljub? You, you father. Yes. Moj suprug, Moj father. my husband. Yes, Uh, yes. Toka is belong to us. Bogoljub. No, yeah, uh, uh, please. Uh, the, Sa po Po thënë, mere sa po toka, thënë? mere shtëpia, shtine bof. Unë e po dush toka mu. Radmir, Shumë e burr ka do bjek, Djolin, do se- bjek pare jam këto që kum shtin. Sure, po. is everything okay? It's not okay, please. Yes. I have, I Kemi have, si letër. I have this building. What to do with Milos, this Milos building? Krasnic. Stop. Ej, ej. Enough. A ke bo, po, pa si kanë letër që? Letër, po jo letër se se e kena pas bu me besë. Unë se më shku tani me morr letër atje hiç. Po të rrit qa besën që e bën në shtonë, po. Qa muti mi bo kësaj tash? O, o po gëllën! A po gol vesh tash, ta tush. O po gëllën!